Është zhvilluar ditën e sotme përpara sheshit të Bashkisë Durrës, dita e parë e turneut e Fort Sigurua. Ky turne synon të mbështesë gratë dhe vajzat shqiptare që jetojnë në kontekst dhune, të mësojnë fuqizimin nëpërmjet vetmbrojtjes në mënyrë që të mbrojnë veten, parandalojnë dhunën dhe mos u ndihen më të pafuqishme. Turneu do të zhvillohet në 12 qytete të Shqipërisë, duke ofruar trajnime frymëzuese për të fuqizuar gratë dhe vajzat. Përmes aktivitetit do të tregohen histori personale, do të mësohen aftësi për vetmbrojtje, duke thyer kështu mitin e dhunës. Drejtoresha rajonale e SD-s, njëkohësisht themeluese e këtij aktiviteti, u shpreh se pjesë e këtij turneu do të jenë vajzat dhe gratë me qëllim mësimin e aftësive dhe teknikave për vetmbrojtje nga dhuna. Ky event që organizohet sot është i pari që do realizojmë në një seri prej 12 eventesh në gjithë Shqipërinë. Quhet fuqizimi nëpërmjet vetëmbrojtjes, sepse është për ndërgjegjësimin, por edhe për pajisjen me aftësi dhe teknika për vetëmbrojtje në raste të dhunës, sidomos të dhunës me bazë gjinore. Prandaj dhe kemi ftuar vajza edhe gra nga këto qytete, ku neve do ndajmë me to këtë trajnim i cili është shumë praktik edhe shumë dinamik për sa i përket aktiviteteve. Pas dhunës, në cilin qytet do të jeni? Do jemi nesër në Lezhë, më pas do shkojmë në Tropoj dhe do vazhdojmë me radhë, do jemi deri në Sarandë, do kalojmë në gjithë Shqipërinë. Nisma e Fort Sigurua do të zhvillohet edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë për sensibilizimin e parandalimit të dhunës me bazë gjinore.